Trafiku nuk krijohet vetëm në qendrën e qytetit, por edhe në rrugët dhe lagjet e qytetit të Shkodrës. Kjo edhe për shkak të parkimit të vende pa vend të shumë automjeteve. Një problem i tillë shfaqet edhe në rrugën Ludovik Saraçi të qytetit të Shkodrës, e cila ndodhet afër pedonales Koli Drumeno. Ashtu si shihet edhe në pamje, numri i madh i lëvizjes së automjeteve krijon problem për këtë zonë, ku drejtues të shumtë automjeteve parkojnë të pashqetësuar në njërin anë të rrugës, por edhe në anën tjetër, duke bllokuar plotësisht lëvizjen. Pavarësisht të thirrjeve të banorëve që kanë në shtëpitë e tyre në këtë rrugë për mos parkim të automjeteve afër shtëpive të tyre, këto të fundit e thyen rregullin. Sipër çudi, vetë drejtuesit e automjeteve preferojnë të parkojnë automjetet e tyre në krahët të kësaj rruge, ku edhe pse në këtë rrugë ndodhet një vend parkim për automjetet, ato nuk preferojnë t'i dërgojnë automjetet e tyre në parking, por i lënë në rrugë. Situata bëhet më shqetësuese për qytetarët që lëvizin në këmbë dhe me biçikleta, të cilët nuk kanë asnjë hapësirë për të kaluar, dhe kur ka fluks të lëvizjes së automjeteve, duhet të tregohen tepër të kujdesshëm, pasi nga lëvizja e shpejtë e automjeteve mund të rrezikojnë edhe jetën e tyre. Në mungesë edhe të trotuarit, qytetarët duhet të lëvizin gjitur me automjetet. Në fakt, rruga Ludovik Saraçi është një nga rrugët më të frekuentuara të qytetit të Shkodrës, pasi lidh disa lagje të rëndësishme të këtij qyteti.